Unë fillimisht, nëse bën me përmend, kam Po, more, qenë shjo. kam qenë student ose talebe mund themi në mektebin Nun, këtu në Fushë të Panë që e kemi këtu afër. Për atë ditë e këshirë në Facebook një foto në atë kohë, pa të ardhë me ju vizitu e pa të marrë një selfie, Po. ju ishi këtë vogël. Këtë vogël. E që tash që ato janë bë këtë burra me mjekra. Alhamdulillah. Alhamdulillah. E mësuesi jon ka qenë Hoxha Jusufi, Jusuf Hajrullahu, Allah për cilin kam një respekt veçantë, nuk mund t'ja harroj punën asnjëherë. Na si të vogli normal, domethënë kemi ditë ndonjëherë me e tepru me hajgarët e tona. Kemi ditë ndonjëherë me e tepru me sjelljet e tona ndaj hoxhës. Që nuk kanë qenë korrekte, padyshim. Po hoxha subhanallahu me atë mirësinë e tij edhe atë buzëqeshjen e tij që e dini jo, kupton? Asnjëherë s'na e ka prish. Lujke barabar me neve. U tallke barabar me neve. Madje unë po du me përmendë një rast, shpesh herë ma jepke veturën, unë edhe pa leje jam kanë edhe i vogël, nuk më like me dal pi lagjës për shkak mos mi thi rregullat e shtetit, po që aty në lagje do me thonë kishte ishte një stadium i vogël ku lujshmi futboll, na e përdorshmi për mu zbavit, që aty e vozitsha veturën e hoxhës. E hoxha nuk ka ditë me ja prish kërkujt. E gjatë mësimit ne kemi pas lëndë mësimore hadithin, ku i kemi mësuar na 40 hadithet e Neveviut, e dini librin e mirë njohur të Imam Nevevit, Allahu mëshiroft. Edhe Hoxha Jusufi ka pa një veçori të unë në mësimin e haditheve përmendsh. Edhe vazhdimisht më ka instaluar në krye se ti dush me shku në Medinë në hadith, ti dush me shku në Medinë në hadith, ti dush me shku në Medinë në hadith. Po shumë i vogël për me vendos. Po, da. Pastaj baba jem, s'po du me thon prindi, po du me thon baba, se baba është, nuk është prind. Baba jem në koordinim me disa baballar të dostave të mi, vendosën në në Turki për studim, për një arsimim më të lartë, për një arsimim më kualitativ, shkollë të mesme, pas mbarimit shkollës fillore. Edhe na shkum në Turki. Më thonë, për caktim, gjithë secili ra me një shok. Për shembull, disa që ishin Fatih, është i njohur Fatih në Istanbul, ran 2-3 veta bashk. Disa në Bursa ran 2-3 veta bashk, unë isha në Bajram Pash. Rash veç vet. Do më thonë nuk kisha ndonjë shok të studimeve që mund të themi e kam shok prej lagjës time, e kam shok prej Shkupit, më ra me shku vet. Po kjo ma ka ndihmu procesin e mësimit atje në Istanbul, në Bajram Pash. Këtë më thëmë vetë ki mejtë edhe që kemi mësu. Vetë, u desh kemi dhënë më shumë zor. Apo jo që kisha qef me mësu, po desh kemi dhënë më shumë zor. Kjo është një shembull se çdo e keq që ka një të mirë. E ka një të mirë, ç'është e vërtet. Edhe realisht baba më çoi mu bë arkitekt, se baba mirret me ndërtim, edhe tha ta dërgoj të bëhet arkitekt tani për një biznes familjar kështu. Po mu nuk më heke prej kokës fjala e Hoxhës Jusufit. Do të thonë ti dush me shku në Medinë, dush me shku në Medinë. Unë vitin e tretë aplikova në Medinë. Edhe vitin e katërt aplikova në një universitet në Istanbul për arkitekturë. Thash nëse më del mu pranimin në Medinë, nuk kam shku në Medinë. Nëse më del pranimin në Turki, unë kam shku në Turki. Nëse rastësisht, do të thonë, kam problem me Medinën. Kështu parimore ishte Medina. Pranimi i në Universitet Medinës. Po vitin e tretë edhe fundin e vitit tretë edhe vitin e katërt kryesisht ndodhi koronavirusi. Edhe na në konvikt atje ku qëndrojshim e përjetuam shumë keq, se s'na lishin me dal normal kjo izolimi shtetëror, po përveç izolimit shtetëror kishte izolim konviktor mund të themi. Domethënë s'na lishin me dal edhe pi konviktit, edhe mu në një farë mënyre për sebeb mu gërdit Turkia. Edhe erdha në Shkup. Në Shkup mu zgjat pritja e pranimit për në Medine, edhe hyna në një universitet, Universitetin Ballkanik që është këtu në Shkup, në gjuhën angleze, drejtimin menaxhment, ekonomi. Edhe i mbarova 4 semestra, do me thonë 2 vitet plota e mbarova, derisa më dul pranimin në Medine, elhamdulillah, do me thonë me këtë u realizu mund them ëndra jeme që të shkojnë në Medine, edhe për s'pari herë në Medine kum shku për s'pari herë, do me thonë kur kum shku për mësim, kum shku edhe s'pari herë në Medinë, nuk kam qenë në Umre më herët, edhe ishte një emocion i veçantë për mua. Zemrat ka çu ka Medina. Zemra ka çu ka Medina, po vazhdimisht fjalët e Hoxhës Jusufit mishin në krye, kështu nuk më dilshin prej mendjes. Edhe kjo ndoshta është arsyeja më kryesore që unë kum shku në Medinë. Allahu alem. Allah inshallah dasht ilme, bereqet. Amin.